أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله نفلمندرویم سلامت سلامت یاد رسوی محمدی تعلیه سلامت و سلام فامیل ستی شکب تی ذنبیت ها تاتسیلند یکی جور متثیره دری سات اجستون که بود فلندرویم الله ذو جلال تیرلی نبنت مودر جینده من کشته پیتو الله ذو جلال آیا چه دت فلاسیم چه تا پرکویتوم نیاری چترین مفیالت الله ذو جلال میشن اکام سوار درگوار الله صلی الله علیه و سلم Ta përkëjton një riu se kanë do njëherë nevoj që të ndëgjon fjallët e Allahu Dhul Gjelal. Që kur këshillohen muslimanët, janë të sinqert atëherë këshillazojnë vend në zemrët e tyre. Aje që dhe të flasim për një tem të cilën kanë fol edhe më herë djetarët, pse e duam pejgamberin alaihi salatu salam. Qëka eshti një musliman që të adon pejgamberin alaihi salatu salam. Njeriu mund të adon këtë botë, mund të adon pasurien, po të apyet është për çka adon pasurien, thot se me pasurin njeriu mund të zidhë problemet. Po tjetëri adon një post, një vend të këtë të lartë në dënjohë, dhe po të apyet është pse adon këtë, thot se me këtë mund të zidhë problemet më mirë. Po ne duham për nga merin alehi salatu selam, se duham të jemi me të në gjennet. Kjo është ajo që, e do një musliman për nga merin alehi salatu selam, që nëse nuk e ka pa në dënjohën, nuk ka pas rast të shëqërojt me të në dënjohë, atëherë besimtarët e dojnë që edhe në gjennet të janë me Muhammedin alehi salatu selam, për atë një riu i cili i tha, ja Rasulullah, të regom kur është kiameti, i dërguar e Allah të jakthej, dhe i tha, ti shka i ki përgadit për atë dit, je duke pi di shka shumë të madhe, a ke bo di shka për atë ditë, për atë moment që nëse vjen e arrinë, si do të përballohesh, si do të dilësh para Zotit Xhela Xhelaluhu, shikoni se sa i sinqert ka qenë njeriu. Thotë, ja Rasulullah, kam pak disa namaze që i kam bo, kam pak agjerim, kam pak sadaka që kam dhonë, mirë po i kanë mungu, na file nuk ka pas shumë. Dhe i thotë për nga merit alehi salatu selam, velakinni u hibbullahi vë rasuleh, thot unë e dua Allahun dhe e dua pejgamberin alayhi salatu wasalam. Dhe i thot pejgamberi alayhi salatu wasalam el mar'u ma man ahab. Se njeriu do të jetë në xhennet me atë që është në këtë botë. Me atë që e don këtë botë do të jesh edhe në xhennet. Dhe për këtë janë gëzuar shumë sahabët. Se shumë e kanë dashur pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe kur e ndëgjuan këtë hadith u gëzuan shumë. Se kanë qenë bashkë me Muhammedin alayhi salatu wasalam në dunjë. E kanë dashtur shumë Muhammedin alayhi salatu selam dhe janë gëzuar shumë pas këtij lajmi që e morën nga Muhammedi alayhi salatu selam. Pse njeriu që e don një njeri në këtë botë do ta ketë afër në xhenet. Dhe për këtë duam pejgamberin alayhi salatu selam që të jemi bashkë në xhenetet e Allahut te barekuhu teala që i ka përgatitur për besimtarët e devotshëm. Shikoni se një njeri i cili ka pas emrin Thauban dhe ko pas kohë ka munguar që mos të vjen në afër pejgamberit alayhi salatu selam dhe një ditë kur vjen te Muhamedi alayhi salatu selam dhe i ka ndryshuar ngjyra e fytyrës
Dhe i thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ma gajru lawnuka, kush ta ndroi ti fitirën, kush ta ndroi ngjyrën në fitirën tënde, nuk ka asnjë ngjyrë që ka qenë më herët. Shikoni se çfarë sahabi ka pas, çfarë shok pejgamberi alayhi salatu wasalam, sa e kanë dashur Muhammedin alayhi salatu wasalam. Dhe i tha, ja Rasulullah, kur jam larg teje, thot, vallahi, thot, unë mërzitem shumë. Shumë mërzitem, thot, kur nuk të shoh ti, thot. Dhe kjo më ka bërë që ngjyra ime të ndrohet në fytyrën time. Shikoni se sa e kanë dasht sahabët pejgamberin alayhi salatu wasalam. Shumë e kanë dasht dhe shumë janë mërzit kur as ndon nga kjo botë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe i thot, ja Rasulullah, thot, më shkoi mendja se këtu jemi afër. Edhe kur jam munges tënde, thot, mërzitem, përmallohem, lodhem, thot. Kur nuk të shoh, thot, një kohë. Më shkoi në mend se ti në xhennet do të jesh shumë lart. Edhe unë, thot, nëse futem në xhennet, nuk do ta kem atë post atë vend të lart ku gjendesh ti. Apo ndoshta nuk do të futem në xhennet, edhe pse ka qenë shok i pejgamberit. Ka pas frikë se do të hyj në xhennet ajo. Po thot, edhe nëse futem në xhennet, ti do të jesh shumë lart, ja Rasulullah. Ne do të jemi më poshtë se ti. Janë mërzit edhe në xhennet se ku do të jetë vendi i sahabijut. A do të jetë afër pejgamberit apo jo? Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam ka pushu. Derisa e ka zbrit ajeti, "Wa man yuti'i Allaha wa Rasul", ai cili është i bindur në Allahun, e respekton Allahun, është i bindur në të dërguarin e tij, "Fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu". Ata do të jenë me ata njerëz që Allahu i ka dhënë shumë dhunti, shumë të mira. Dhe Allahu i ka rëndit me an-nabiyin, këta njerëz të cilët e dojnë Allahun, janë të bindur në urdhërat e Allahu Xhelal, në urdhërat e pejgamberit alayhi salatu wasalam, në xhennet do të jenë me pejgamberët e Allahut Dhul Xhelal. Do të jenë me njerëzit e sinqert. Do të jenë me dëshmorët dhe do të jenë me njerëzit e mirë. Dhe Allahu e përfundon ajetin wa hasuna ulaika rafiqa. Ahsan shoqëri e mirë është. Shumë njerëz të mirë kanë me qenë në xhennet. Dhe për atë pejgamberi alayhi salatu wasalam ka prit, nuk i është përgjigj se si do të jetë puna në xhennet, se nuk ka pas njohuri deri në atë moment dhe prit derisa i zbrit kjo ajet kuranor. Se ata që e dojnë Allahun, janë të bindur në Allahun Dhul Xhelal, kemë qenë me pejgamberët e Allahut te baraka ve teala, kemë qenë me të sinqertët, kemë qenë me dëshmorët, kemë qenë me njerëz të mirë. E nuk ka shëshri me mirë se ajo e cila është në xhennet. Dhe për këtë janë mërzit sahabët. E neve sa po na shkon në mend se ku do të jemi në xhennet? A do të futet njeriu në xhennet? Po edhe nëse futemi me mëshirën e Allahut Dhul Xhelal, ku do të jesh, ku do të gjendet vendi jot? Apo i bën punt vepra që të afrojnë afër pejgamberit alayhi salatu wasalam? Apo bën vepra që kim përmend më herët, se sa herë do ta shifësh Allahun Dhul Xhelal? Do ta shifësh për çdo xhumë? Do ta shifësh për çdo ditë mëngjes dhe mbrëmje apo na shkon dërmend ndonjëherë ajo? Dhe për këtë duam pejgamberin alayhi salatu wasalam. Dhe thot Enes radiallahu anhu, shikoni se si e ka përshkruajtur Enes radiallahu anhu kur ka ardhur në Medinë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Wallahi, thot, kur ka ardhur në Medinë çdo gjë ka ndryshuar. Çdo gjë ka ndryshuar që ka qenë në Medinë, është ndryshuar edhe jeta e njerëzve që kanë jetuar se pejgamberi selam ngriti shtetin Islam në Medinë. U gëzuan gjithë e pritshin pejgamberin alayhi salatu wasalam në rrugë. Të gjithë ishin të lumtur. U gëzuan shumë se ardhi pejgamberi alayhi salatu wasalam rahat dhe shëndosh në Medinën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe u gëzuan shumë njerëzit. Me dëshirë, me qef e kanë prit pejgamberin alayhi salatu wasalam, dhe thotë Enes radiallahu anhu, ashtu siç është dreçuar Medinja kur ardhi pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe e bëri të dreçuar gjithçka kishte në të. Ashtu është e rësuar kur ka vdek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Kështu e kanë përshkruar ardhen e pejgamberit alayhi salatu wasalam në Medinë, dhe kështu e kanë përshkruar vdekjen e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe për këtë duam pejgamberin alayhi salatu wasalam që të jemi afër me të në xhennet. Dhe e duam pejgamberin alayhi salatu wasalam se Allahu në Kur'an thot: "Thuaj o Muhammed, kul in kana aba'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم". الله ثوى يا محمد أيام
babalarët tuaj, i rëndit Allahu Xhelal, ata që i ka njëri më afër, më të dashur, babalarët tuaj, fëmijët tuaj, gratë tuaja dhe pasurin, apo farefisi juaj, pasurin që e fiton njëriu dhe ka frikë se mund t'i humbë, mund t'i shkatërohet pasuria, a janë më të dashur se Allahu dhe i dërguar e ti. Allahu ka krasuar që njëriu duhet t'adon Allahun dhe Muhammedin alaihi salatu salam. Dhe për këtë ka thënë i dërguar e Allahu Xhelal, men kan e fihi, thelathe, vëgjët e halavet e liman, kush i posidon, tri gjëra, dhe ta gjenë ëmbëlsirën e imanit, e një prej atyre tri gjërave është, që ta donë Allahun dhe Xhelal, ta donë për nga mërën e alehi salatu salam, dhe në dashurin dhe tyre, mos ta krahason askën me ta. Atëherë, nëse donë Allahun, e donë për nga mërën e alehi salatu salam, dhe ta arrish knasina e imanit, ëmbëlsirën e imanit. Atëherë zemra jote do të mbushet me iman, se e donë Allahun e donë pejgamberin alayhi salatu wasalam. Dhe e treta, e duam pejgamberin alayhi salatu wasalam se ka qenë i mëshirshëm për ne, ka qenë shumë i butë. Dhe Allahu Dhul Xhelal i ka lexuar disa ajete një ditë Muhammedi alayhi salatu wasalam, fjalën e Ibrahimit alayhi salatu wasalam, ku thotë o Zot, shumë për njerëzve kanë devijuar nga rruga e drejtë. Ata të cilët e pasojnë rrugën e drejtë janë me mua, kurse ata të cilët nuk janë në rrugë të drejtë, o Zot mëshiroj ata. Dhe lexoj ku Isa alayhi salatu selam thot, nëse ti i dënon ose i mëshiron ajo çështja jote, o Zot. Dhe pejgamberi alayhi salatu selam tha, Allahumma ummati ummati, tha o Zot, ummeti im çka është, çka bëhet me ummetin tim. Dhe pejgamberi Allahu Dhul Xhelal e dërgoi me Xhibrilin. Edhe pse e dinte Allahu Dhul Xhelal se çka kërkon Muhamedi alayhi salatu selam, dhe ka qajt në këtë moment. Qajt i pejgamberi alayhi salam për neve, se ishte shumë i butë. Shumë na donte Muhamedi alayhi salatu selam, shumë e donte ummetin e vet. Dhe për atë dërgoi Xhibrilin Allahu Dhul Xhelal dhe i tha, shko këshire se çka kërkon, çka lip. Dhe shkoi Xhibrili, Allahu e dinte se çka lip Muhamedi alayhi salatu selam, dhe i tha Xhibrili, o Muhammed, çka kërkon ti për ummetin tim? Për umetin tënd, çka po lip? Dhe Allahu i tha Xhibrilit, thuaj Muhammedit, inna se nurdhike fi ummetik, wala nesu uke, ne do të bëjmë që ti të jesh i kënaqur me umetin tënd, dhe nuk do të bëjmë që umetin tënd ta mos ta dojna, mos ta lojmë me punë të cilët nuk jeti i kënaqur. Ne jemi të kënaqur dhe ti do të bëjmë të kënaqur me umetin tënd. Dhe nuk është që Allahu Dhul Xhelal ja dha një pjesë të madhe në xhennet umetit e Muhamedit alayhi salatu selam. Pjesa më e madhe xhenetlive ka më qenë umeti i Muhamedit alayhi salatu selam. Ka më qenë një pjesë e madhe banorëve të xhenetit, ka më qenë pjesë e umetit e Muhamedit alayhi salatu selam. Dhe kjo e bëri të kënaqur Muhamedin alayhi salatu selam, që Allahu që ia jap gjithë këtë të mirë ummetit e Muhammedit alayhi salatu selam. Dhe dojm Muhammedin alayhi salatu selam, të nderuar vëllezër, se at dit njerëzit do shkojnë te Ademi alayhi salatu selam dhe do të kërkojnë që Allahu që të ndërmjetëson Ademi alayhi salam tek Allahu Dhul Xhelal, dhe Ademi do t'i thotë, kam dertin tim. Shkoni te filan pejgamberi, shkojnë te Ibrahimi, thotë, nuk mundem, thotë, kam dertin tim. Shkoni, thotë, te çetri pejgamber, shkojnë te Musa, kështu me radh, derisa sa të vjen koha që t'i thot i fundit, shkoni te Muhamedi alayhi salatu selam, ai mund t'ju ndihmon. Dhe Allahu Dhul Xhelal do t'i jap ndërmjetësimin, që ndërmjetëson pejgamberi alayhi salatu selam tek Allahu Dhul Xhelal për gjenaçarët. Muslimanët të cilët kanë gjunohe, muslimanët të cilët punët e mira dhe të këqija janë njëjtë, i kanë të njëjta, ka bo mirë, ka bo keq. Dhe për këtë duhet me ndërmjetësu i dërguar e Allahu Dhul Xhelal. Dhe i dërguar e Allahu Dhul Xhelal nuk do të ndërmjetëson derisa t'i jap leje Allahu te baraka ve taala. Dhe kur do t'i jap leje Zoti Xhelal Xhelalu, do t'i bjerë në sejdë Allahu Dhul Xhelal. Do t'a falenderon Allahun i dërguar e Allahu Dhul Xhelal. Dhe Allahu do t'i thot, is'el, lip, tu'ta, kërko, do t'i jipet o Muhammed, ishfa, tushfa, kërko ndërmjetësimin se do t'i jipet ndërmjetësimi. Atëherë i dërguar e Allahu Dhul Xhelal do të ndërmjetëson për neve. Dhe për këtë, njëri ju e donë Muhammedin alayhi salatu selam, se do të na ndihmon atë ditë kur të dalna para Allahut te bareke ve teala.
وأقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. تدروار فليزر أشه فولم سبسه دوان پنگامرن عليه الصلاة والسلام دیدی که داشتیم این بانچه نندهمان ادربواره الله دو جلال ادید کور بسیمتاری پرید سکوش دو تندهمان کو ادید دو تاشه وندن اکانت جنت ابنا جهنم. پرپوسی نه دوین پنگامرن عليه السلام اد مشرکت ین هبید سسای کند داشت بسیمتارت محمدین عليه السلام ذکاتین یه صحابی ایتیلی کپات امرن زید بن دثنته ده është kapur nga mushrikët dhe kanë larguar prej qabës, e kanë larguar larg dhe kanë torturuar me lloj-lloj torturash. Dhe i ka thonë Ebu Sufjani enshadu billahi, ka thonë pashallah, thotë, dhe pse ishte qafir, thotë, dua të pyes diçka, thotë, po më tregu të vërtetën. A ke dëshirë, thotë, që ti të jesh në familjen tënde e të jetë Muhamedi në këtë vend? Shikoni se sa e kanë dashtë sahabit, që njëri ju kur ka zor, vetëm këshirë në rrugdalje, nuk e shikon se si me dalë, vetëm të gjenë rrugdalje. A është ilegal, apo legal, vetëm e donë që të shpëton prej ati momentit të vështirë. Wallahi, thot, nuk dua, thot, që unë të jem në shtëpin time, thot, dhe i dërguar e Allah Duzelal të lëndohet me një therë, një po një therë njëri, të voglë i në këmbë dhe e dëmton. As një therë, thot, nuk kam dëshirë, thot, që ta nga cmonë Muhammedin alehi salatu selam, dhe unë thot të jem në shtëpin time, në familjen time, thot. Për mua, thot, është më e dashur që unë të vritem, të më heket koka, se sa i dërguar e Allahu Duxhilal të dëmtohet nga një therë e cila i hinë në këmbën e Muhammedit alehi salatu selam. Dhe këtu e ka pa Ebu Sufjani, se sa e kanë dasht sahabët Muhammedin alehi salatu selam, dhe ka thënë, marë e tu minë nasi, ju hibbu e hada, nuk kam pa për njerëzve që do kush e do dikënd, ke hubbi ashabi Muhammeda, nuk kam pa thot njerëz që e duan dikënd, më shumë se shok të pejgamberit alaihi salatu selam, që e kanë dasht Muhammedin alaihi salatu selam, dhe kanë dasht edhe gjërat të cilët kanë qenë të ngurta, jo njerëzit, për edhe trungun të cilin e kishtin në Mekke Muhammedi alaihi salatu selam, që e mban të fjalimin ditën e gjumohë, ku një grua i tha, ja Rasulullah, tha, a don që biri im të ndresh një hutbe, që ti të mbash fjalimin aty, dhe pranoj për nga meri, tha, nëse doni, tha, veproni atere, ndërtoni një hutbe. Dhe pasi që e ka ndërtuar, ki gjallë hutben Muhammedit alaihi salatu selam, ka fillu druni me qajtë. I përmaluar për Muhammedin alaihi salatu selam, orvelezer, trung, ka qajtë për Muhammedin alaihi salatu selam. Nëse herë kemi qajtë mrenda jetës tonë, trungu ka qajtë, dhe pasi që e ka papë nga meri alehi salatu selam duke qajtë, ka ardhë, ka bërti trungu, është dëgjuar zëri, e kanë dëgjuar Muhammedi alehi salatu selam, dhe ka ledhatu për nga meri alehi salatu selam, sikur se nëna kur e ledhaton fëmijën e vetë, donë të rahaton, të qetëson kur qanë, kështu e ka ledhatu Muhammedi alehi salatu selam këtë trungë, dhe i ka thonë Muhammedi alaihi salatu selam, po mos të kesha ledhatu këtë trungë, do të keshaj derin kiamet. Nuk do të ishë ndalë trungu duke qajt deri ditën e kiametit. Po e ndaloj Muhammedi alaihi salatu selam, gjerat e ngurta kanë qajt për pejgamberin alaihi salatu selam. Edhe guri në Mekë i ka thonë selam Muhammedit alaihi salatu selam, dhe i thot në Medinë, thot vallaj, thot inni la'arifu, thot unë e di, thot një guri cili më ka thonë në Mekë selam, që tash thot e di vendin e ti ku është. Guri, ngurt, i ka thonë Muhammedit alaihi salatu selam, trungu ka qajt për pejgamberin alaihi salatu selam, vetëm se është largu prej këtij vendi në vendin tjetër ka dalë. E për këtë, e dua Muhammedin alaihi salatu selam, që Allahu dhul gjelat në bas bashku në gjennet. E për të dashë për nga merin alehi salatu selam, ka thonë djetarë që njëri duhet edhe të shkon si pas asaj që në ka porosit i dërguar e Allahu Zilal, të shkon si pas asaj që në ka ndaluar i dërguar e Allahut të barëk e vëtala. Këto ishin disa fjalë rreth asaj se për çka e donë një musliman Muhammedin alehi salatu selam, Allahu na falë të neve dhe ata që kanë shkuar para neve,
Allah në Kur'an thot, inna Allah wa melaikatahu yusalluna ala nabi, ja ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid, اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين المهديين من بعده ابي بكر وعمر وعثمان وعلي ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.